Edhe ato djemë që kanë dalë aty dhe kanë firmosa, kanë thanë që ky ka vjedhë naftën. Ato i kanë dytyru, dikush. Kush i ka dytyru? Njaj që do në më ullë, që a kanë këtë karikë dhe do në më ullë, pra. Por së një referonit deputetit Hila i shkërën bashkjaku të zonës? Po. I referohem ati dhe mendoj që nuk është nevoja futi shkrytin në ranë si struci, po nuk kena nevoj për një baltosje zonës tonë, zonës vadajsit. Dhe sot të qojmë për një karik individit në këtë status. Kjo është turp për mu. Ne zënë qojmë asë i kontratë. Ato e dinu jam, qa kontratë të bëjmë. Ne zbajmë asë i samë. Bashkia në këtë proces nuk bëjmë asë i gjahë. Ne thjeshtë, në që se vjenë dikush me atë AMTP, e konfirmojmë që kjo AMTP, ashtë të registrur me dhena, apo jo? Asi gjatë tjetër zbënë, cilat kontrata. Gjdo gjatë është e sa ju me këtë, unë nuk flasë për këtë qeshtje.